Operatorët turistik në qytetin e Vlorës ankohen për taksat e larta vendore, ndërkohë që turistët janë të pakt dhe kapacitetet akomoduese të tyre nuk shfrytëzohen plotësisht. Drejtuesi i shoqatës operatorëve turistik, Vasil Bedinaj, thotë se taksat janë standarde dhe nuk janë varësi të dhomave që prenotohen nga turistët. Nëse marrim hotelet me 4 yje apo me 5 yje, e kanë 1700 lekë të vjetra apo 170 lekë të reja për shtrat për 4 muaj. Ka apo nuk ka njerëz, se cili hotel në bazë të numrit të shtratave që ka regjistruar në bashki, do paguaj 1700 lekë të vjetra në natë për çdo shtrat që ka në hotel. Kjo është një ngritje shumë herë më e madhe se sa kemi pasur vitin e kaluar. Ju e dini shumë mirë që turizmi në Vlorë në vitin më të mirë ka qenë 45 ditë apo 60 ditë maksimumi për disa hotele, por nuk ka qenë asnjëherë për 4 muaj. Ankesa vjen nga biznesi, ndërkohë që autoritetet vendore nuk garantojnë infrastrukturë rrugore, punizim me autopishën dhe ka probleme të energjisë elektrike. Gjithjeshori ishin pa energji elektrike për më shumë se 12-14 orë në ditë, duke parë dhe infrastrukturën për shkak të projekteve që janë në Vlorë, e jemi detyruar që çmimet i ulim në minimum. Operatorët turistik thonë se përvarësisht taksave dhe infrastrukturës jo të mirë, çmimet nuk kanë shënuar rritje në krahasim me vitin e kaluar në bregdetin e Vlorës.